Iria Skaçmim, Kreshnik Spahiu, del me mesazhin e koduar. Ne fle më të qetë se presidenti, kryeministri dhe kryetari i opozitës. I shkreu i aleancës kuqezi Kreshnik Spahiu për mes një postimi në rritet sociale, shprehet se Liria nuk ka çmim. Si pas Spahiut, ne fle më të qetë se presidenti, kryeministri dhe kryetari i opozitës. Liria s'ka çmim. Ne fle më të qetë se ata, presidenti, kryeministri dhe kryetari i opozitës. Madje zgjohemi më të lirë. Bota rrotullohet, shkruan Spahiu.